Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, përshëndetje të dashur miq. Sonte do të ndaj një letër me ju që më vjen nga një nënë që ka shkruajtur për vajzën e saj Liridonën. Letra që do të dëgjoni dhe historia që do të dëgjoni më besoni që është një tmerr i vërtetë. Nuk do ta besoni që kësaj vajze i ka ndodhur kjo gjë. Bija e nënës. Po ta shkruaj këtë letër në një natë kur sytë nuk më zënë gjumë dhe zemra më dhëmb më shumë se kurrë. Jashtë dritares fryn erë, por brenda shpirtit tim ka një stuhi që nuk pushon. Sa herë mendoj për ty, Më duket sikur dikush ma shtrëngon zemrën me duar të ftohta. Liridon. Kur të mora për herë të parë në krah, ishe aq e vogël sa mund të të mbaja në një dorë. Të shikoja teksa flije dhe mendoja se Zoti më kishte dhuruar gjënë më të çmuar në botë. Premtova se do të të mbroja nga çdo e keqe, nga çdo lot, nga çdo padrejtësi. Por sot kur dëgjoj se si jeton, ndjehem sikur kam dështuar si nënë. Më kujtohet kur vrapoje zbathur në oborr dhe qeshja jote mbushte shtëpinë. Të gjithë thoshin se kishe sy të bukur dhe zemër të pastërt. Nuk kishe ligësi, nuk i bëje keq askujt. Ishe një vajzë që ëndërronte një jetë të qetë, një familje të lumtur dhe një burrë që do ta donte. Por jeta, realisht, nuk të solli ty atë që ti e meritoje. Ditën kur u martove, unë qava. Jo nga trishtimi, por nga gëzimi. Mendova se po niseshe drejt një jete të re. Mendova se do të kishe dikë që do të mbante dorën kur të rrëzoheshe dhe do të të fshinte lotët kur ti të qaje. Sa e gabuar paskam qenë. Sot njerëzit flasin e unë i dëgjoj me zemër të copëtuar. Dëgjoj se vajza ime jeton në mjerim. Se trajtohet pa respekt. Se fjalët e saj nuk dëgjohen. Çdo lajm që më vjen është si një thikë e re në plagën time. Ka netë kur zgjohem e trembur dhe mendoj për ty. Pyes veten nëse ke ngrënë, nëse je mirë, nëse po qan e fshehur pas ndonjë dere që askush të mos të dëgjon. Pyes veten nëse ende mban buzëqeshjen që kishe dikur, apo ajo është shuar nga dhimbjet. Bijë. Një nënë e ndjen dhimbjen e fëmijës, edhe kur nuk e sheh. Zemra ime e di se ti po lufton çdo ditë. Më dhemb kur kujtoj se sa shumë sakrifica bëmë për t'u rritur. Kishte ditë kur unë dhe babai yt nuk hanim sa duhet. Vetëm që ti të mos ta ndjeje mungesën. Kishte dimra të ftohtë kur unë qëndroja zgjuar duke qepur deri natën vonë. Vetëm që ti të kishe rroba të ngrohta. Nuk e bëmë sepse prisnim shpërblim, e bëmë se ne të donim ty. Dhe sot më dhemb që vajza ime, për të cilën sakrifikuam gjithçka, nuk po jeton jetën që e meriton. Liridon mos harro kurrë se ti nuk je lindur për të jetuar me frikë. Nuk je lindur për të ulur kokën para padrejtësisë. Ti je vajza që dikur vrapon, vraponte e lirë nën diell. Ti ajo vajzë e fortë që ngrihej sa herë që rrëzohej. Kur të shikoj në fotografitë e vjetra, më duket sikur dëgjoj zërin tënd të vogël që më thërret nënë. Dhe unë do të doja të kthehesha pas në kohë, të të përqafoja fort dhe të të mbroja nga çdo dhimbje që do të vinte. Por koha nuk kthehet, prandaj po të shkruaj. Po të shkruaj që ta dish që nuk je vetëm. Edhe kur ti mendon se gjithçka në botë të ka kthyer shpinën, ka një nënë që lutet për ty. Çdo mëngjes ndez një qiri dhe kërkoj nga Zoti të të japë forcën dhe çdo natë përmend emrin tënd para se të mbyll sytë. Ka ditë kur më pyesin se si jam. Unë buzëqesh dhe them se jam mirë. Por e vërteta është se zemra ime qan. Qan për vajzën që nuk po e shoh të lumtur. Qan për ëndrrat që në të vërtetë u thyen. Qan për jetën që duhej të ishte ndryshe. Ndonjëherë dal te porta e shtëpisë dhe shikoj rrugën, nuk e di pse. Ndoshta sepse një pjesë e imja ende pret të të shoh duke ardhur drejt meje si dikur kur ktheheshe nga shkolla. Do të vrapoja të të përqafoja. Do të të mbaja në krah si atëherë kur ishe e vogël. Do të thosha se çdo plagë mund të shërohet kur gjen njeriu forcën brenda vetes. Bijë, jeta ka qenë e padrejtë me ty. Por mos lejo që padrejtësia të të marrë shpirtin. Mos lejo që dhimbja të të bindë se ti nuk vlen. Ti vlen më shumë se sa mendon. Për mua do të mbetesh gjithmonë ajo vajza me flokët që i ledhatoja para gjumit. Ajo vajza që më sillte lule të egra nga fusha. Ajo vajza që më thoshte se një ditë do të më bënte krenare. Edhe e di çfarë? Ti më bëre krenare. Jo sepse ke pasur një jetë të lehtë, por sepse ke vazhduar të jetosh edhe kur jeta të ka goditur fort. Kjo është trimëri. Kjo është forcë. Kjo është madhështia e një zemre që nuk dorëzohet. Nëse një ditë ndihesh e lodhur, kujtohu për nënën tënde. Kujtohu se diku ekziston një grua me flokë të zbardhura nga meraku, e cila ende beson tek ti. Dhe nëse lotët të mbushin sytë, lëri të bien. Edhe unë po qaj teksa po ta shkruaj këtë letër, sepse dashuria e nënës nuk njeh distancë, nuk njeh kohë dhe nuk vdes kurrë. Të dua imja Liridon.